Virusi është çdo kënd. Ai mund të jetë në sipërfaqe brenda shtëpisë suaj, në tavolina në zyrën tuaj, por virusi gjithashtu mund të qëndrojë në ajër, nga ku mund të thithet. Profesionistët shëndetësor rekomandojnë që të merren masa themelore shëndetësore për të zvogëluar mundësinë së murjes. Masa standarde të kujdesit për shërim bulimin e gojës dhe hundës, mbajtjen e maskave për fytyrë, por edhe qëndrimin në shtëpi, pastrimin e sipërfaqeve dhe larjen e duarve. Gjithsa këto masa kujdesi mund t'ju ndihmojnë në kontaktin me virusin e sipërfaqes ose pikza, ato mund të mos arrin t'ju ndihmojnë me transmetimin e virusit vetëm përmes ajrit. Transmetimi në ajër dallon nga ai përmes pikzave të frymarrjes. Pikzat respiratore janë mjaft të mëdha, andaj ato bien shpejt në tokë. Ndërkohë, virusi në bartje ajrore mund të transmetohet përmes ajrit me kalimin e kohës dhe në largësi përmes grimcave të vogla. Pikzat e vogla me virus mund të qëndrojnë në ajër për periudha të gjata kohore dhe ato mund të transmetohen tek personi tjetër në distanca më të mëdha se 2 metra. Siç mund të shihni, bartja përmes ajrit është mjet i rëndësishëm për përhapjen e virusit, andaj pastrimi i ajrit të brendshëm mund të konsiderohet si pjesa më e rëndësishme për parandalimin e sëmundjeve virale. Për shkak të kësaj, është i nevojshëm një pastrues ajri siç është terapi Air-Ion. 6 arsye si terapi Air-Ion mund t'ju ndihmojë nga virusi në ajër. Arsyeja numër 1. Therapy Air-Ion është pastrusi më i mirë i ajrit për përmirësimin e cilësisë së ajrit të brendshëm. Nëse ju duhet të qëndroni në shtëpi, roli i ndotjes së ajrit brenda në shtëpi në zhvillimin e sëmundjeve të frymarrjes, përfshir infeksionet akute respiratore dhe sëmundjet kronike obstruktive pulmonare, tashmë njihet mirë. Edhe ndotja e brendshme dhe ajo e jashtme ndikojnë në shëndetin ton, por statistika mbi ndikimin e ndotjeve të brendshme shtëpiake janë alarmante. Shumë studime tashmë tregojnë të mirat e filtrave të ajrit në përmirësimin e cilësisë së ajrit të brendshëm. Kjo është arsyeja pse ju nevojitet pastruesi më i mirë i ajrit në treg. Therapy Air-Ion është pastruesi më i mirë i ajrit në botë, bazuar në testimin nga ekipi e ekspertëve të pavarur në Gjermani. Therapy Air-Ion është teknologji me 5 filtra që ju mundson të shijoni ajër të pasur në shtëpinë tuaj. Arsyeja numër 2, filtri HEPA në Therapy Air-Ion lufton kundër pikzave dhe grimcave që përmbajnë virusin. Sipas raportit të Organizatës Botërore të Shëndetit, kur dikush kollitet mund të spërkasë deri në 3000 pikza. Një testim mund t'i prodhoj 40.000 ose më shumë. Këto pikza që përmbajnë virusin mund të jenë deri në 1 mikron të vogla. Filtri HEPA në Therapy Air-Ion është krijuar për të bllokuar 99.97% të grimcave me madhësi deri në 0.3 mikron. Pikzat dhe grimcat e frymarrjes me virus janë zakonisht më të mëdha se kaq. Andaj filtri HEPA në Therapy Air-Ion mund të jetë efektiv në largimin e grimcave të ajrit nga virusi. Therapy Air-Ion me filtrin HEPA mund të largoj pluhurin, polenin, bakterit dhe disa grinca tyme. Arsyeja numër 3, largimi virusit në filtr karboni të aktivizuar në Therapy Air-Ion. Zbulimi papritur që karboni aktivizuar mund të lidh viruset përfshir parvoviruset, retroviruset dhe grincat e ngjashme me retrovirusin është lajmi mirë. Filtri karboni të aktivizuar në Therapy Air-Ion mund të ndihmojë në largimin e virusit që përmban pikza nga ajri, por gjithashtu mund të zvogëlojë rrezikun e thithjes së gazit toksik, fal karakteristikave të larta të absorbimit. Arsyeja numër 4, ekstrakti ginkgo biloba në Therapy Air-Ion si substancë antivirale. Ka studime që sugjerojnë që ekstraktet ginkgo biloba përmbajnë një substancë antivirale. Një studim tjetër tregon që kur viruset si influenca A dhe B trajtohen me substancë ginkgo para ekspozimit në qeliza, infektiviteti i tyre zvogëlohet ndjeshëm. Efekti i fortë i substancës ginkgo në infeksionin viral ishte mjaft i madh edhe pas infeksionit, prandaj ky studim sugjeron që ginkgo mund të përdoret në trajtimin e koronavirusit, Ebola virusit, virusit Zika, virusit influenca dhe morbili virusit. Filtri antialergjik në Therapy Air-Ion përmban një ekstrakt të gjetheve të ginkgo biloba, kështu që mund të ndihmojë në ndalimin e përhapjes së virusit në ajër. Gjithashtu, ky filtr është përzierje e argjentit, apatitit dhe një reagenti antibakterial që janë veçanërisht të efektshëm kundër mikrobeve dhe gjermeve. Arsyeja numër 5, ajri ionizuar nga Therapy Air-Ion ndikon në infektivitetin e virusit dhe parandalon bartjen përmes ajrit. Ionizuesi i ajrit si Therapy Air-Ion prodhon jone negative, duke dhënë ngarkesë negative grincave ajrore apo pikzave aerosole. Jonet negative në pajisjen Therapy Air-Ion mund të ulin ndjeshëm virusit në ajër dhe bakteret në mjediset e brendshme, si dhe mund të forcojnë apo të japin shtytje sistemit imunitar. Ky studim demonstron që teknologjia me jone mund të përdoret për të parandaluar bartjen e virusve në ajër, si virusi influenza. Therapy Air-Ion prodhon rreth 220 mijë jone për 1 cm kub në funksionin e tij turbo, që është dyfish i sasisë së jonit në ajër në mjediset më të shëndetshme, si për shembull ajri që rrethon një ujvare të madhe. Për shembull, ujvara Niagarës prodhon 100 mijë jone për cm kub. Dy herë më pak se pajisja Therapy Air-Ion. Arsyeja numër 6, ventilatori në Therapy Air-Ion siguron qarkullim shtesë të ajrit të pastër.
Pastruesi të ajrit pa ventilator nuk arrin të qarkullojnë ajrin e pastër dhe janë më pak të efektshëm se ata me ventilator ajri. Ventilatori ajri në terapi air-ion mundëson qarkullim të vazhdueshëm të ajrit të pastër, që është thelpsore për ndalimin e përhapjes së virusit nga një person në tjetrin. I qetë por i menqur, terapi air-ion përbëhet nga mekanizmat të sofistikuar që bëjnë të mundër që ventilatori ta thith virusin brenda nga ajri dhe ta fut atë në sistemin e filtrimit. Ajri pastruar nga terapi air-ion pas kalon përmes gjeneratorit të joneve negative, në mënyrë që ajri freskët me përqendrim të lartë të joneve negative të mund të kalojnë atmosferën përreth. Parandalimi është veçanarisht i rëndësishëm nëse dikush në shtëpinë tuaj tashmë është i sëmur. Nëse ju apo dikush në familjen tuaj vetë se keni ftoje, grip ose ndonjë infeksion tjetër të frymarrjes, pastruesi i ajrit nuk do të eliminojë sëmundjen, por mund të lehtësojë disa nga simptomat duke përmirësuar cilësinë e ajrit. Higjiena e kujdesshme dhe përdorimi i një pastruesi efektiv shumë funksional të ajrit, siç është terapi air-ion, mund të ndihmojë në uljen e përqendrimit të virusit në ajër. Mbroni shëndetin dhe mirëqenien e familjes tuaj me pastruesin më të mirë të ajrit në treg. Terapi air-ion, garanci 5 vjeçare. Kontaktoni konsulentin tuaj Zepter dhe proset një pajisin tuaj Terapi air-ion tani.